Allez, bravo. Allez, Bimët më të rëndësishme në më të rizikuara në zonën tonë janë Agulisha, Sanza, Salepi, Gjërkulli, Valeriana, Sanza, Elule Basani, Dëllinja e Zez, Rigoni, Boronica, Shtoguizi. Disa nga bimët mjekësore në zonën tonë janë Agulisha, Sherebela, Shtoguizi, Sanza, Boronica, Dëllinja e Zez dhe Zhërokulli. Rigoni. Ja, mi ti po vetë. Po, ja, mi ti po vetë.